Rrugët dhe kanalet në brendësi të lagjes 17 në qytetin e Durrësit përbëjnë një shqetësim të madh për banorët e kësaj zone, sidomos gjatë kohës kur ka rreshje. Banorët e njësër lagjës në zonën i Shkënetës vazhdojnë të përballen çdo ditë me probleme të ndryshme. Një ditë si ku ata jetojnë është shumë larg emërtimit Durrësi i Ri. Rrugë të pasfaltuara dhe gropa të mbushura me ujë, ndoti edhe erë kundërmuese si shkak i mospastrimit të kanaleve që janë mbushur nga kallamishtet dhe barishtet. Kjo është panorama që banorët e zonës përballen çdo ditë, që të krijon imazhin e një mini xhungle në mes të një qyteti turistik. Rrezik nga epidemitë në verë dhe përmbytje nga shirat në dimër, ky kanal është kthyer në makthin e qytetarëve. Shumë na pengon. Nuk kanë dalin as kalamajt, as kanali, po njerëz, janë gjithë ato mbetorin dalë tera ujë atë zezë aty. Po bënë vite, për eshën këtë djedje. E di dhe kryetare bashkisë. Kjo e shumë problem, ka 23 vjetë që arrinë të kanal të ndyrë. Edhe asë njësë ka marë masa, edhe rruga po, si që shumë vjetë, rruga keqe për 8 metra. Po është shumë problem, pisë edhe era, edhe duhet mbuluar. Pro shumë keqe. Ka vite që nuk është rregulluar, nuk e di pse. Krahas të gjitha problematikave të lartë përmendura, në zonë mungojnë edhe koshat e mbeturinave. Balta e krijuar prej shirave është ngjeshur me plehrat e shpërndara kudo, pasi banorët kanë improvisuar vetë një pikë grumbullimi.